në trajtimin e leximit përfundimtar të buxhetit. I falenderoj. Tu pos përbashkë ka pas akomodime apo pranime të amandamenteve nga deputet e Kuvendit të Republikës Kosovës. Ne kemi nevojë që edhe kemi propozuar se nga ku do të merren mjetet, nga ku do të merren mjetet, ku do të shkurtohen mjetet, me qëllim që buxheti të jetë mbrana legjislacionit aktual në fuqi, tu përfshi edhe rregullën fiskale. Është një moment i ri që është pozitiv për buxhetin e vitit 2018, bazuar në legjislacionin aktual në fuqi, janë të sigurta edhe 19 milion euro shtesë për buxhetin e Republikës Kosovës, nga fondi i kursimeve pensionale të Kosovës, gjithmonë flas në procedurë ligjore, qeveria e ka marrë shkresën nga bordi i fondit pensional të Kosovës, që pritet merret vendimi dhe këto mjetet të derdhen në buxhetin e Republikës Kosovës në tremujorin e partë të vitit të ardhshëm. Njëtën qështje, ne kemi biseduar me Fondin Monetar Ndërkombëtar, sepse kjo do të ketë refleksione në tabelën ne të buxhetit dhe do të rritet tavani i shpenzimeve të buxhetit të investimet kapitale edhe për 19 milion euro. Dhe një çështje tjetër që gjithashtu e kemi trajtuar dhe kemi biseduar në vazhdimsi edhe besoj që kemi reflektuar, ne dëshirojmë që gjithë qytetarët e Kosovës, po gjitha grupet apo komunitetet në Kosovë të trajtojnë me korrektësi, kemi reflektuar në projektet e tyre, po unë konsideroj që të zyra e kryeministrit, në kuadër të zyrës kryeministrit, të pjesa e komuniteteve të ngritet edhe një shumë për një 500.000 euro. Po të kjo kërkesa tjetër që përmeni të kabineti kryeministrin për zyrën e komuniteteve, kërkes që ka orësat, konsideroj ministrë që nuk ishtë doshë mungut, ata kanë mjetë mjaft në dispozicion, pak si shumë dorëshlirë ndaj këtyre, nuk e mjetët të specifikume pas për funksionimin e zyres së komunitetet e pranë kryeministrit, dhe nëse duhet marë parasysh kërkesat të reja për amandamentet të reja, unë konsideraj që këtë 500 mish të të ishte më mirë me shpërnda në kërkesat të tjera se sa këto. Konsideraj që këtë komunitet ka mjaft pare në dispozicion. Du t'ju njoftoj deputetët dhe të tjerët me interes se që gjatë javës së shkuar janë ndarë grupe punuese në dy grupe, dhe deputetët e komisionit kanë punuar në dy grupe për të trajtuar kërkesat buxhetore dhe amandamentet e deputetëve. Gjatë takimeve në grupe punuese janë shqyrtuar me 10 kërkesa dhe saktësisht janë propozuar sot 101 amandamente. Pra këto janë ndryshime që i bën buxhetit të Republikës. Falënderit, zoti Lushtoku, pra të dy amandamentet 33 dhe 34 tërhiqen. Amandamentet 36, dy propozime, ti me ka... Mirë po ka amandamentet të zotë nuk i kërejsh, kjo amandament e bon të dëmonë është... Hajdar Beqa dhe Teuta Hagjiu, a ka fol dikush me ta? A di kjo ka kalu, që se ka kalu, e tërhiqen. Paro, shu që është e me përkrojët e komisionit, po me ndryshim. Me Nezir Qoqaj dhe i komisionit, a ka folë dikush me ta? Amandamenti 39, dy propozime, edhe ju ka përkra fondet, që që seancë për të votu. Me që se nuk kemi konfirmim për anajitit, po e lëmë kështu, po në seancë e orientë. Dy propozime, amandamenti 33,